Sara Hoxha, një nga producentet e programit Big Brother VIP që pritet të filloj së shpeti, ka publikuar një foto me vendodhjen Top Channel ku vëren ambjetet e shtëpisë së famshme teksa ku punohet. Ajo tregon se stafi është duke punuar që të sjellë sa më shpejt këtë program. Ndërkohë shumë emra personazhesh publik janë përfolur si banorët e mundshëm të këtij edicioni, ka patur edhe shumë flashe theme se kush do të moderoj këtë edicion të këtij Big Brother. Pasi Arbana Asmani ka vjasa të mos jetë në moderim, dhe në vënd të saj të jetë Ledion Licho. Ndërkohë flitet që programit të nisë në fillim të janarit.